Vila Zogut në Shirok bashketon qdo dit me banorët e kësaj zone. E lenë plotësish në harres dhe shkatrimi saj është shduka realizuar dita ditës. Askush nuk është kujdesur për te, ndonë se mirë, kjo vil mund të përdor edhe si pikë turistike. Historia dhe rëndësia kësa e vile që ndodhët në shirok buz liqenit të shkodrës nuk e meriton as pak gjendën e të cilë ndodhët, sa po të në gjithë është drejtë saj, e kupton se këtu koha ka bërë të vetën dhe ka rënua shdo pjesë të oborët e kësa e por edhe vetë vilen që për nga arkitektura asaj është një rëndësie të veçant dhe ka shërbyrë gjithmonë si pikë turistike. Por sot ajo është bërë plotësisht e pavizitueshme dhe askush nuk kujdeset për të. Dukun dalë të këhistoria e kësaj, kjo vilë i është druar mbretit zog nga drektarët të shkodrës. Në kohën e diktaturës komuniste, shkodranët dhe banorët e shirokës e kanë ruetur me fanatizm këtë simbol të monarkisë. Në vitin 1997, vila e bukur e shirokës u bë pre e që përshin të gjithë vendin. Në vitin 2013, përfundimisht kjo vili ka kaluar në prënsi familjes mbretërore, pas shumë diskutimeve dhe pretendimeve që kanë patur palë të ndryshme për prënsi e saj. Tashme e një e ciprone familjes mbretërore dhe është lënë plëtsisht në mshirë të fatit. Në shkoder, apo vetë banorët e zonës, nuk kanë të drejtë të realizojnë asë një ndërhyrje dhe kjo ka sjedhë këtë gjenën e të cilë ndohet edhe sot. Vetë pozicion një saj në një vend turistik si Shiroka, Bën që të ketë një rëndësie të veçantë, qoftë nga në arkitekturore, por edhe si kampushimi që ka qenë shumë vite më përpara, apo që mund të përdore edhe në kohët e sotme. Megjithatë, që nga koha ku ka pasur dëmtimet e para në vitin 1997, ajo nuk ka pasur asnjë rikonstruksion për ta rikthyer në funksion.